projekt ligji? Atëherë jam shpreh kundër këtij projekt ligji, jo pse ky projekt ligj apo dhe projekt ligjet e tjera vinë nga deputetët e majorancës, por për mënyrën se si kërkohet të trajtohet ky projekt ligj, ky ndryshim i kodit rrugor. Të gjithë jemi dëshmitar okular që kodi rrugor apo dhe legjislacioni, pjesët të tjera legjislacionit kanë ndryshuar her pas here. Përfshirë dhe kodin rrugor, i cili edhe pse duhet miratohet me shumicë absolute, pra me 84 vota, me shumicë cilësuar, me 84 vota, ky projekt ligj, ky ndryshim do thoshan, prek vetëm disa pjesë të kodit rrugor. Unë e thash dhe në komision, e them dhe këtu për opinionin publik, që besoj që është momenti që ne nuk duhet të bëjmë ndryshime apo propozime thjesht për show. Propozimi edhe gjatë relacionit që dëgjova edhe nga relatori, pa edhe nga propozusi, nga zoti Balla, ishte që është marrë një modeli, po themun pjesërisht modeli gjerman, diku tjetër pjesërisht modeli italian. Rrugët pra, i marrim dot rrugët e Gjermanisë për kjo, të bërë kjo ishte, për ta bërë rritjen e shpejtësisë 130 km? Kjo ishte ajo çfarë kërkova. Ne duhet marrim një model, po ku do të përshtatet me gjitha parametrat. Pra ne duhet sepse jo më kodesh kodi rrugor. Pra ku jemi me standardet e rrugëve, ku jemi me zhvillimin e infrastrukturës, absolutisht ka avancuar, por nuk qenë thjesht vetëm këto. Ishte edhe ndryshimi i shpejtësis, pra kufizimi i shpejtësis për të rinjt, 3 vite para. Pra kufizimi i shpejtësis me 10 km më pak në orë, qoftë në autostrada, po qoftë ishe pika kryesore, e ndryshimi. Si mund ta verifikoj policia, do të bëjnë ndalimin e të gjithë automjeteve si pas opinionit personal të policit nëse një drejtues mjeti i duket të... Atëherë, kjo ishte dhe arsyeja që thash e kundërshtova. Nëse vërtet kodi rrugor ka nevojë për ndërhyrje, kërkova që së pari duhet ulen ekspertët. Kush janë ekspertët? Janë ekspertët e sigurisë rrugore, që në Shqipëri nuk mungojnë. Ka të aftë, ka njerëz, është një potencial i cili duhet ulet në ytyrë të diskutojë për këto ndryshime. Pra duhet marrë mendimi ekspertëve. Për te politikës, unë edhe pse jam deputet, jam politik, unë në radhë parë jam inxhinier. Pra jam ekspert pjesërisht e njoh mirë këtë fushë, do të thosha unë. Kështu që duhet mendimi ekspertëve. Nëse vjen si propozimi ekspertëve, patjetër jam gati për çdo ndryshim që shkon në të mirë të qytetarëve, në të mirë të njerëzve, patjetër që do ta miratojmë pa çka kush e propozon. Por thash, ky është thjesht ishte iniciativë për show. Kodi rrugor në Shqipërinë nuk na mungojnë ligjet. Kodi rrugor është i ndryshuar thash disa herë. Ka masa të forta, shumë herë më të forta se sa kodet e tjera në vendet e rajonit apo edhe në Europë. Pra ka masa drastike që penalizojnë shqiptarët. Në gjoba që nuk po them siç e tha dhe një kolegu im në komision që vendosen masa thjesht për të mbush arkën e shtetit. Dhe ne jemi dëshmitar okular. Në rastin të fundit të 5 policëve që u arrestuan. Kështu që nuk mungojnë rregullat dhe ligjet. Duhet zbatimi. Spari zbatimi nga majoranca, spari zbatimi ligjit nga qeveria, se nuk po zbatohet legislacioni cilin ne miratojmë parlamenti nga qeveria, po shkelim në dyja këmbët. Kjo është ajo që unë ngrizërin dhe kundërshtoj si mënyrë dhe si formë që kjo nuk duhet miratohet. Mjafton të prek, do mfalesh dhe për diçka, mjafton të prek vetëm diçka lidhur me kodin që nuk e diskutova sot, por e pash sot te kodi rrugor. Është ndaluar totalisht, është ndaluar rrepsisht vendosja e reklamave, qofshin reklama të shkruara, do banderola, po qofshin anës rrugë, qofshin reklama të shkruara, po qofshin dhe ekrane. Sot që ne flasim, jo vetëm në rrugë kombëtare, por edhe në rrugë në Tiranë, jemi prezent, shohim ekrane në çdo kryqëzim, pothuajse të vendosura nga bashkia, një kompani, pa dashur ta prekë emrin kush është, e cila ka vendosur ekrane që janë totalisht ndaluara me kod rrugor, me ligj, është ndaluar. Pra kur shkelet në mes të Tiranës, në kryeqytetin e Shqipërisë, shkelet kodi rrugor, ne duhet të propozojmë shtesa apo ndryshime, të respektojmë këtë që kemi, pastaj patjetër që nëse vjen si propozim ekspertëve, në të mirën e qytetarëve, patjetër që do ta miratoja. Kjo është arsyeja që e kundërshtova dhe thash që ky kod nuk ka nevojë për arnime. Nëse duhet bëjmë ndryshime, hajde tulen ekspertët, hajde tulemi edhe politikbërja, tulemi dhe të diskutojmë po. Ta ndryshojmë një herë mirë, pra mos rrim çdo 6 muaj ndryshojmë kodin rrugor, sepse është, thash, gjitha kodet, ne dimë që gjitha kodet kërkojnë shumicë cilësuar, pra kërkojnë 84 vota. Që do të thotë që duhet ketë një konsensus dhe nga opozita. Unë nuk mund të jap konsensus për diçka që unë nuk jam i bindur për këtë ndryshime që bëhen. Zoti Gështenja, kur ju pyeta pak më parë që do duhet të kishim edhe rrugët si Gjermania, e thash sepse shumë pak rrugë në Shqipëri plotësojnë standardet, ndoshta rruga e kombit apo rruga që do të çon për në Vlorë, për të pasur një shpejtësi ndoshta 130 km/h. Rrugët e tjera nuk i kanë këto standarde, nuk janë autostrada.
Atëherë, lidhur me shpejtësinë 130 km/h, nuk bëhet fjalë 130 km/h, nuk bëhet fjalë për të gjitha rrugët kombëtare. Bëhet fjalë për autostradat. Për autostradat. Dhe do thosha ka, don, kjo duhet parë, ëh, duhet parë sepse edhe për do thosha edhe rruga e Komit është një ndër ato, është rruga po themun Tiranë-Durrës që ka nevojë për nyjet, pra që ka qenë një projekt padash them që në 2013-ën për eliminimin e pikat zeza, ato që ne quajmë rreth rrotullime që janë nyje në nivel. Pra si që janë rrethrotullimet në autostrada. Autostrada Tiranë-Durrës do të kishte nevojë për një shtrim të ri njerëz pafaqe, sepse të gjitha gropat apo problematikat që ka me shtrimin e keq dhe jo me standard, jo cilësor, bëjnë që të jetë një burim aksidentesh të vazhdueshme. Padasht të futem te kjo pjesë, që në 2013 është lënë gati projekti dhe për këtë aks si po flasim ne për Tiranë-Durrësin, por edhe për akse të tjera, edhe për nyjet që po diskutojmë që janë nyje në nivel, për opinionin publik që janë rreth rrotullimet, pra kryqëzimet në nivel, që janë burim aksidenti, janë pika të zeza, duhen eliminuar në mënyrë që të ketë një shpejtësi lineare, që të jetë 120 apo 130 apo 110 km/h. Në rast se nuk eliminohen këto, nuk eliminohen hyjëdalët e padisiplinuara, patjetër që janë burim aksidenti dhe nuk vlen ajo tabela që ne do vendosim. Unë jam kot sot në me që jemi kjo pjesë, jam kot sot mora një shembull të një kolegu tim, inxhinier, i cili ishte bërë një postim për mënyrën si janë vendosur tabelat e qarkullimit rrugor në aksin Durrës Berat. Dhe thoshë, vërtet ishte për të qeshë dhe për të qarë, sepse tabelat në të cilat kundërshtojnë njëra tjetrën, që nuk duhet ndodhi, sepse sot që ne flasim, qoftë për mirëmbajtjen, po qoftë për sinjalistikën, nga kjo qeveri të paktën janë harxhuar miliona e miliona euro, që do të kishim një model realisht të sinjalistikës në qarkullimin rrugor, që nuk e kemi. Pa dash flasim asaj për pjesën e mirëmbajtjes ose pa dash të flas mos thellohemi shumë këtë pjesë, ndoshta duhet të flasim herë tjetër, për mënyrën si vazhdojnë të investohen, siç kemi rastin e apo të projektohen, siç kemi rastin e hyrjes Tiranës të sheshit të Dogana, të nyjes së Dogana, e cila është një nyje që është e thashë në komision sot, është rast unikal në botë që ti kesh drejt, duhet të kthesh djathas, që të shkosh djathas, duhet të kesh drejt. Në të gjithë botën, shtetet, qeveritë financojnë për eliminimin e pikave të zeza. Këtu, ka ndodhur kundra, ne kemi ndërtuar me 4 pika të zeza, me 4 burime aksidentesh. Pra, është investuar me pika të zeza gati, që është më shumë se turp. E kuptoj, po kemi shumë pika të zeza, zotë Gështenja, qeveria ka ndërmarë të shtrira thuajse në të gjitha fushat, por veçanërisht ato që shqetësojnë të gjithë komunitetin e njerëzve, politikë bërësit, qytetarët e thjeshtë, janë nismat që ka ndërmarë qeveria. E kam fjallën për amnistin fiskale, e kam fjallën për miratimin e hartës së re gjysore dhe naturisht për koncesionet që po jepen sa i takon sajteve arkeologjike. U dha Butrinti, do t'jepet Durrësi, do t'jepet Parku i Apollonisë, pa përmendur këtu inceneratorët. Pra një sër nismash të cilat qeveria ka ndërmend të miratoj dhe po i miraton pa dakordsinë e opozitës. Atëherë le të marrim me radhë, po them për hartën gjyqësore. Sot për shembull po marr shkas nga diskutimi që kishim të projektit ligjit për ndryshimin e kodit rrugor. Ishte bërë një analizë për të thënë vërtetën e detajuar lidhur me çfarë përfitojnë qytetarët. Mbi numrin e njerëzve që janë me përshtyrjen e afatet patenta, sa është numri i qytetarëve që kanë patenta të kësaj kategorie, me kaq eksperiencë, me kaq vite etj. Dhe bëj efekti financiar. Pra, qëllimi, un po them i fshehur, ishte që po mendojmë për qytetarët që të kurse mos shpenzojmë para për shkuar çdo 5 vjet apo çdo 10 vjet për të rinovuar patentën. Ndërkohë, nëse do ishte ky qëllimi i vërtetë, tham ne të opozitës, kjo punë duhet bëhet, qoftë për reformën territoriale, për të qenë shërbimi sa më pranë qytetarëve, por edhe për reformën gjyqësore. Jo më larg se përmendi dhe zoti Bushati mos gaboj. Lidhur me reformën gjyqësore. A kanë të drejtë avokatët kur thonë, dëgjova zoti Naxhia që thoshte në komision, duhet të miratohet së pari reforma territoriale dhe pastaj reforma re territoriale dhe pastaj të mendohet për të hartën e re gjyqësore. Absolutisht ka të drejtë, pra nuk mundet që ne pa patur një hartën e re, cilën unë shpresoj dhe besoj shumë që duhet të miratohet, duhet të rishikohet harta e re territoriale, jo pse e kërkon opozita, por duhet që shërbimet e para duhet pranojmë që ka dështuar miratimi i hartës territoriale, miratimi i reformës së parë zgjedhore, reformat territoriale të dyja janë të dështuara. Dy nismat e qeverisë marra para pak vitesh janë të dështuara, janë të provuara. U tha që do kursehen 80 milion dollar në vit nga zvoglimi i administratës së bashkive. Ndodhi e kundërta. Si ndodhi e kundërta?
janë dy fishuar se tre fishuar numrit punësuar në njësitë vendore, në bashkitë apo në njësitë administrative. Unë e them me bindje absolute që sot në Elbasan, Librazhë apo në Prenjes, aty ku unë jam banor i asaj zone, në një karrige ato e thonë me humor, por është vërtet, në një karrige janë punojnë dy punonjës. Marrin rroga në bashki, në bashkitë, në njësitë vendore marrin rroga për një pozicion pune dy veta. Tre veta, pra ndaj një rrobë që është 6.000 lekë apo 20.000 lekë, ndaj dy veta. Kështu është kur lihen zgjedhjet, zoti Gështenja, dhe... Absolutisht një nga gabimet më të mëdha, absolutisht një nga gabimet më të mëdha që ne, opozita apo partia demokratike ka bërë, absolutisht e drejtë. Gjë që unë kam pranuar personalisht, po edhe pse ka qenë direkt përgjegjësia ime, po e pranoj dhe është një nga gabimet që ne kemi bërë. Zoti Gështenja, ndërkohë për te protestave të avokatëve për hartën e re gjyqësore, ka shumë kundështi edhe sa i takon çështjes së amnistisë fiskale. Është prerur kundër Bashkimi Evropian, është prerur kundër me një qëndrim shumë të ashpër dhoma amerikane e tregtisë. Megjithatë qeveria po thotë, kryeministri Rama po thotë që do të vijojë konsultat me të ashtuquajturat grupe interesit. Kush janë grupet e interesit? Grupet e interesit janë legalizimi i parasë zezë, mund të them është një ndër qëllimet e kësaj qeverie, sepse kjo qeveri o bashkëpunon kjo me paranë, me krimin, me paranë e zezë, ose bashkëpunon, s'ka bashkëpunon në këto 30 vjetë asë një qeveri, unë e shosë si misione, ka mision për të realizuar, pra amnistin fiskale, edhe pse kundërshtohet nga gjithë faktorët dhe aktorët që ju thatë, a i pretendoj do të konsultohet me grupit e interesit. Ndërko, më duhet të them që për asë një projekt ligj që vjen në komisionet respektive apo në parlament, mungon konsultimi me publikun apo me grupet e interesit. Si që është dhe projekt ligji, ndosha do të atë prekim herë tjetër, për urdhën e inxhinierit. Pra nuk është komuniku, nuk është konsultu fare me bashkësinë e inxhinierve. Por e ka bërë një grup shumë i vogël njërës që janë shumë afër qeverisë. Për posë saj, pse kërkohet? E para kërkohet që qeveria të ketë ardhura më shumë në bugjetin e saj, si rrjedhojë taksës që do marrë e tatimit që merë për këtë paran që do të vinë në, unë po them, paraja e zezë, dhe që është do t'ishte shumë minimale, edhe në rase do t'miratojsh. Pra, ne taksohemi, ose... E dyta, legalizon para në atyre që kanë marrë në rrugë jo ligjore, jo formale, e legalizon, ndërkohë që ne, gjithë qytetarët që kanë punuar me ndeshmëri, në mënyrë ligjore, që s'kan pas mundësi, kanë paguar tatime, në përputhje me rregullat e këtij shteti, janë të diskriminuar. Pse? Sepse favorizohen, shumë i favorizuar një njëri që është marrë me punë e veta, nuk po them thjeshtve punë pisa, po edhe s'ka paguar tatime, pra ka grumbulluar të ardhurat, thjesht do të legalizoj, ndërkohë ju, apo dikush tjetër, si qytetar i rregullt, i Shqipërisë, i Republikës Shqipërisë, ka paguar gjitha tatime dhe taksat, ka qenë korrekt me zbatimin e ligjit, ky është i diskriminuar, është i penalizuar, i destinuar për të vuajtur dhe për të ndjerë krizën ekonomike. Ndërkohë që pala tjetër, ose njerëz, grupet e tjera të interesit që kryeministri do të konsultohet me ta, është i favorizuar sepse legalizohet dhe janë të favorizuar, legalizohet gjitha burimet financiare që janë në rrug të dyshimta apo në rrug jo ligjore, në rrug të zezë. Ndërkohë mega skandali i kësaj qeverisi e zoti Gështenja është afera e inceneratorve. Miliona euro që po jepen nga buxheti i shtetit, afera me ato dokumente të cilat janë publikuar tani së fundmi edhe nga Lëvizja Socialiste për Integrim, me 10 kompani fiktive, me emra azilant, me emra njerëzish që jetojnë në azil, me emra plesh, emra të vdekurish. Çfarë po ndodh? Drejtësia ka një mal me prova, ndërkohë është shumë nga dalt në ecurinë e hetimeve. E vërtet, është kjo, si që tha dhe ju, unë du të anisë pak më ndryshe, besoj gjithë janë të informuar që Partia Demokratike, opozita, ngriti një komision hetimor, i cilin në atë kohë unë nënvlesua nga mazhoranca, pra u quajtë si gjitha komisionet e tjera, por në faktë, edhe pse kam qenë për te modestis, pse kam qenë pjesa të komisioni, unë do të thashë që u bërë një punë shumë e mirë nga këj komision, nga gjithë grupi opozitar, pa përjashtu raskën, u bëj punë shumë e mirë duke gjetur fakte, prova dhe duke i denoncuar dhe duke quar të gjitha dosjet për para organe e litë batuse për para SPAK-ut. Me keqardhje e them, njëtën ndjesi kam dhe unë që në këtë drejtim, organet ligjës batuse, kanë vepruar dhe vazhdojnë dhe veprojnë me vones. Dhe dëshiroja shumë, dhe doja që ky organ, unë do sosh është në provë, po duhet të regoj që është në pozicionin e ti si një organ vërtet i drejtsis. Pse e them të? E them sepse e para, po më rasin e incineratorit e Elbasanit, nuk duhet kishtë njësur si proces pas denoncimi tona, po në momentin që
kisha arrit përfundimi, kisha përfundu kontrata e koncesionarit, pra pas 6 vjetësh, mos gaboj. Pra 6 vjet nga 2014, 7 vjet, nga 2014, 2021. Në 2014 në shlidh kontrata, mos gaboj në 14 djetor, 14 djetor, 2014, ndërkohë që në 2021, pak dit para përfundimit kontratës, u shpal sekuestro preventive e incineratorit Elbasanit. Pra një nga dalësi kërë mbëran. Abuzimi me fundet publike vion, zoti Gështenja, sepse ju keni denoncuar që me fund prej 170 milion lekësh, incineratorit Elbasanit kërkon mjetet të rënda për sistemimin dhe depozitimin e mbetjeve. Pra përveç se... Atëherë, unë e kam thënë dhe në media tjera, po ndoshta dhe në studion e tuaj, Ora Newsit, kam thënë nuk mbaron këtu kjo histori. Nuk janë 430 milion euro që shqiptarët do të paguajnë për këto incinerator. Shqiptarët duhet kuptojnë që do të paguajnë shumë më shumë për këto incinerator. Pse e them këtë? E para incineratorët djegësat nuk funksionojnë. Kjo është 1000% e sigurt. Pse nuk funksionojnë? Për çfarë vazhdojnë jepen? Sot që ne flasim, ato 80.000 euro. Sot që ne flasim këto incinerator, emrin e kanë incinerator djegësa në Shqip, nuk funksionojnë. Janë të ndërtuar. Në Elbasan është thjesht një kaldaj e cila djeg. Pse nuk funksionojnë sot dhe pse nuk do të funksionojnë as në të ardhmen. Është shumë e thjeshtë, sepse investimi realizuar në këtë është, janë makineri jashtë standardit, nuk janë në përputhje me ato që ka duhet ishin realisht. E para është përzgjedhur mënyra jo e dur, pra me djegje, sepse qëllimi ka qenë që të prodhohet energji. Por në fakt që se cili nga këto incinerator të prodhohet energji, qoftë i Firit që është ndërtuar, qoftë i Elbasanit, kërkojnë më shumë energji për të djek se sa për të prodhu. Pra, hargjojnë më shumë se sa prodhojnë. Pra, janë nën kosto, janë me humbje, punojnë me humbje, nuk do të punojnë asiherë. Kjo është arsyeja. Kjo është arsyeja që dhe sot që ne flasim me datë 27, mos nga bëj 27, 27 korrik, kompanija e cila është krijuar si rrëdhojë bashkimit të gjitha bashkive, Eko Elb, mos nga bëj, është një kompani shoqëri aksionere e krijuar nga bashkia Elbasan, që kërkon sërisht para mjetet e rënda për sistemimin e mbetjeve, për punimin e mbetjeve urbane. Pra, çfarë bëhet sot, edhe çfarë do të vazhdojt bëhet në vijim, thjesht ajo që ne kemi thënë, një landfill, i mirëfill, tradita, ajo që është bërë gjithkohën, para incineratorve, edhe sot e njëta gjë bëhet, kërkon para, këto janë shumë pak, këto janë vetëm për 6 muaj, 170 milion lekë janë vetëm për 6 muaj, për sistemin e mbeturina. Që të thotë, nga Gramshi, Cerriku, Belçi, Peqini, Elbasani, Pranjasi, dhe Librazhdi, vinë mbeturinat, janë parat të tira që bugjeti i shtetit paguan. Ju i kenë denoncuar, zoti Gështenja, ne i dim qytetarët, po i digjojnë, shpresojmë që edhe Spaku... Unë urojë dhe shpresoj që të ecin, nëse Spaku do t'i shkoj, nuk po them deri në fund, po sigur deri në gjysmë t'i shkoj t'i procesi, unë jam i sigur dhe jam i bindur me ato që ka ne kemi pa në letra, që kjo qeveri, qeveri e Rama bie, gjysma qeveris shkon para drejtësis. Nëse do shkoj deri në fund, unë them që gjithçka është, nuk fshihet as gjëdën, ne themi nuk futet minarja më thes. E kuptoj. Zoti Gështenja, faleminderit që ishit në studio me ne. Faleminderit ju. Dërguar televizionistë, edicionin qendror i lajmeve përfundon këtu, rishihemi sërish nesër në orën 20. Mirupafshim.